Vizita e pare Joe Bidenit në lindjen e mesme si president i Shteteve të Bashkuara vjen në një moment vendimtar si për Arabinë Saudite ashtu dhe për Iranin në raport me rolin e tyre në skenën botërore. Princi i Saudit i kurorës Mohammed bin Salman sapo ka zhvilluar një turne vizitash në Egjipt, Turqi dhe Jordani në një përpjekje të mbretërisë për të rehabilituar marrëdhëniet e saj ndërkombëtare. Saudi Arabia has been pushed to the fringes of Arabia Saudite ishte shmangur nga komuniteti ndërkombëtar pjesërisht për shkak të vrasjes së gazetarit Jamal Khashoggi apo luftës vazhdueshme në Yemen, e cila po sjell pasoja shkatërruese humanitare. Ajo çka sauditët po përpiqen të bëjnë tani është riintegrimi i tyre në arenën ndërkombëtare. Vizita e pritshme e presidentit Biden në Riad është një sinjal për hapje nga Washingtoni. Shumë nga ky qëndrim varet nga ajo që po ndodh në Ukrainë. Nafta dhe gazi si dhe rritja e madhe e çmimit të tyre. Arabia Saudite si një prodhues i madh është në gjendje të ushtrojë një ndikim të madh në tregjet ndërkombëtare. Massive influence on global markets. Irani gjithashtu po përpiqet të rihyjë në skenën ndërkombëtare ndërsa po negocion një rikthim tek marrëveshja bërthamore e vitit 2015 në këmbim të heqjes së sanksioneve nga Shtetet e Bashkuara. Shteti iranian ka nevojë të madhe për para. Por bisedimet bërthamore kanë ngecur, pavarësisht paralajmërimeve se programi i pasurimit bërthamor të Teheranit po përparon me shpejtësi. Programi i Iranit po përparon në mënyrë tërësisht shqetësuese për ne. Irani dhe Arabia Saudite kanë luftuar në Yemen nëpërmjet forcash që këto vende mbështesin që nga viti 2014. Të dy vendet i ndërprerën marrëdhëniet në vitin 2016. Ndërkohë një arpushim i arritur në muajin mars mes rebelëve Huthit mbështetur nga Irani dhe qeverisë mbështetur nga Arabia Saudite vazhdon ndetjet në fuqi. Në muajin prill, Teherani dhe Riadi mbajtën një raund të 5 bisedimesh në Bagdad me qëllim shkrinjen e marrëdhënieve mes tyre dhe kanë planifikuar bisedimet më tejshme. Përpara se të vizitojë Riadin, presidenti Biden do të ndalet fillimisht në Izrael dhe territoret palestineze, ku pritshmëritë janë të ulta. A janë çështjet bazë palestineze prioriteti i administratës Biden? Përgjigjja është jo. Ndaj mendoj se asgjë e re nuk do të vijë nga kjo vizitë. Nga ana tjetër, vetë Izraeli po kërkon të krijojë marrëdhënie të reja me fqinjet e tij arab në rajon. The Saudis and the Israelis are working together in part. Sauditët dhe izraelitët po punojnë së bashku, pjesërisht frymëzuar nga një shqetësim i përbashkët që lidhet me Iranin. Ndërkohë grupet aktiviste i kanë kërkuar presidentit Biden që gjatë vizitave të tij në Arabinë Saudite dhe Izrael të trajtojë shqetësimet lidhur me respektimin e të drejtave të njerëzit. Washingtoni thotë se këto çështje janë në qendër të politikës së jashtme amerikane.